Furnizimi Rusis me raketa balistike iraniane do të shkaktonte për shkallëzim të fortë të luftës në Ukrainë, thanë Shtetet e Bashkuara të Premtën. Pas raportimeve se Irani dhe Rusia kanë theluar bashkëpunimin për transferimin e armëve të tilla. Zëdhënësi i Këshillit për Siguri Kombëtare e Shtëpisë së Bardhë, Sean Savett, tha se Shtetet e Bashkuara janë të alarmuara nga këto raportime. Çfarë do transferimi raketave balistike iraniane në Rusi do të përbënde për shkallëzim dramatik në mbështetjen e Iranit për luftën agresore të Rusisë kundër Ukrainës, tha Savett. Reuters raportoi në gusht se Rusia po e pret një dërgesë me qindra raketa balistike me rreze të shkurtër veprimi FAT-360. Wall Street Journal raportoi me 6 shtator se raketat me rreze të shkurtër veprimi janë dërguar në Rusi nga Irani. Vizita në Teheran më 6 gusht e sekretarit e Këshillit të Sigurimit të Rusisë Sergei Shoigu, i cili më parë ka qenë ministër i mbrojtjes i Rusisë, ka nxjerrë thashë themë se Moska po kërkon të marrë raketa nga Irani. Prej muajve të parë të luftës në Ukrainë, dyshohet se Rusia ka përdorë dronët Shahed dhe Mohajer 6 të prodhuar nga Irani, shumë prej të cilive janë gjetur pasi u rrëzuan në qytetet të fushë betejës ukrainase. Irani fillimisht e kishte mohuar se po armatoste Rusinë, para se të dorëzohej dhe të pranonte se kishte furnizuar një numër të kufizuar dronësh në Moskë përpara luftës. Me gjithë dëshmitëve tha, Teherani vazhdon të mohoj se dronët e tij po përdoren nga Rusia kundër Ukrainës. Kjo nuk i ka ndaluar Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian të vendosin sanksione ndaj Iranit për mbështetjen e Rusisë.